Gjatë kësaj jave, ngjarja që prodhoi më shumë reagime, padyshim ishte ajo e djeshmja, me lënien e mandatit nga ana e deputetes demokrate zonjës Grida Duma, por dhe sot është zoti Alfred Rusha i cili po ashtu ka lënë mandatin e deputetit. Si do t'i komentoje? Në fakt, do t'ishte obligim dhe detyrim i Sali Berishës të jepte një përgjigje, si kryetari që pretendon të jetë i rithemelimit kësaj partie, por dhe një detyrim i gazetarve që pyetjen e parë që ja drejtonin Sali Berishës në këtë formë. Pse u largua Nora e Kelmendit? Përse u largua? Kush... Nora e Kelmendit u largua sepse nuk ka një legjendë si Nora që mund të rri pas ferrave të Kelmendit. Norat mund të rrin në majën e Kelmendit. Dhe çdo njeri i mençur, intelektual, e kupton që me Sali Berishën është i humbur në karrierën e tij politike. Po mirë, po, logjika është shumë e thjeshtë. As zonja Grida Duma, as zoti Alfred Rushaj nuk ishin pjesë e grupit të zotit Berisha, që mund të pyetet ai direkt. Zonja Grida Duma ishte, le themi, në grupin e deputetëve asnjanës. Por, me sa duket, drejtimin e kësaj partie, shumicën e kësaj partie, e dominon Sali Berisha, për faktin sepse lideri të cilët këta përfaqësonin si zëvendës kryetar, sepse të dy ishin zëvendës kryetar të Lulzim Bashës. Po. Sot për sot, Lulzim Basha është në pozita pasive. Pra, a i si lider është në një pozicion që askush nuk po kupton çfarë qëndrimi do të mbaj. Dhe nga ana tjetër, njeriu i cili mori përsipër rithemelimin, bashkimin e opozitës shqiptare, nuk po e realizon atë, sepse ai së pari nuk po bashkon partinë e tij. Si mund të jesh lider i opozitës kur nuk bashkon dot familjen tënde?